Njëkohësisht, kandidatja demokrate për bashkinë e Durrësit bashkëbisedoi me sheqatat e të verbëve dhe invalidëve në qytet. Grida Duma tha se do të ketë një qendër multifunksionale për ta, ku do të ofrohen shërbime falas, por edhe mundësi për të marrë shërbime të tjera shtesë. Kandidatja e djathtë tha se bashkia do të subvencionojë komisionin bankar që u mahat tashmë qytetarëve në nevojë. Do të kemi një qendër për moshën e tretë ku do të ofrojmë disa shërbime bazike falas. Ka plot shoqata, si ajo e autizmit, si ajo e smundjeve të rënda etj., që sjellin mjek nga bota, që duan vetëm që në një qytet të ketë një qendër që të ofrojnë në atë ardhjen e tyre 2-3 shërbime. Dhe dua atë të qendër vetëm për moshën e tretë, për një diagnostikim, për ata që duan një palë syze dhe nuk i blejnë dot, për ata që duan një vizitë dhe nuk e bëjnë dot speciale. Dhe do ketë orë dhe ditë që shoqatat që kanë punuar me mua kur kam qenë zëvendës ministre integrimi thonin, "Ore nuk kemi ku shkojmë se ne e bëjmë këtë." Pra, gjithë ai ambienti i shkollës tjetër që do të akomodohet në një ndërtesë të madhe në atë zonë, do të funksionojë për juve dhe 2-3 shoqata tjera. Kandidatja e Partisë Demokratike në Durrës u shpreh se shërbimi i transportit do të jetë falas për këtë shtresë të shoqërisë dhe i përshtatshëm për ta me pedan në autobuz. Po ashtu Duma tha se anëtarët e shoqatave do të përfshihen në projektet sociale të bashkisë. Zgjidhja është në qendër të Durrësit, afër ish stacionit vjetër trenit, një godinë multifunksionale për ju, për të verbrit dhe për të tjerë persona me aftësi kufizuar. Duhet keni shërbime të transportit falas me një pedan që linjat e autobusit duhet ta hapen dhe duhet ta kenë nëse nuk e kanë të instaluar tani. Nuk mund të merrni ju komision. Është e papranueshme që ajo pagesa të vijë. Do ta paguim ne komisionin derisa kemi detyruar me bankë dhe nuk po e bëkemi drejt për drejt nga bashkia, komisionin jemi detyruar ta paguajmë. Djalët do të jenë pjesë e stafit për të gjitha projektet që do të kenë natyrë sociale.